Ka institucione që nuk përgjigjen, ka institucione që ti i pyet për vezë të përgjigjen për bomba. Jo për vezë, s'të kthejnë përgjigje kurrë. Ah, të mosha të keqen, amon e ramon. Dhe më e keqja është që ndërpresin dhe komunikimin. Tani kam me tatimet korrespondencën e fundit që më datë 21 nëntor. Dhe nuk kthen përgjigje, refuzon të kthej përgjigje. Po pse kush je ti? Kthej përgjigje tatimet ty. Po punë e madhe shumë. E bravo. Da, sot. Paska përgjigje nga tatimet Erion Braçe. Ore Erion, po ti deputet je mor? Aty janë tatimet e. Se, e, e, se m'u kujtu tatimet. Isha në zyrë me një mikun tim. Kisha ardhur për vizitë, po. pas shumë kohësh. Mhm, nga jashtë. Jashtë, po. Ah, shumë mirë. E takova thash hajde të lutem. Në zyrë. Në taksi, domethënë. Kishte ardhur për gjithmonë apo turist? Turist, ah, no, ai erdhi për gjithmonë, po unë i fola gjatë e mirë, i thash zemra. Mos e lër biletën, lëre të hapur po, pak. Lëre të hapur. Edhe më bie zilja dhe shikoj një numër nga këto si fiks. Dhe herë pas here në fakt më marrin mua dhe Gentianin gjithë stafit të dënuar që janë në burgje të po, ndryshme për edhe ne e problemet hapim që kanë. gjithmonë. Çka ka shpirt? Afroni. Shumë mirë bëtë që Po prit se do themi mirëmbrëma.